Bashkia e Korçës do të nisë shumë shpejt rehabilitimin e sheshit për para xhamis mbi 500 vjeçare. Projekti parashikon riktimin e kullës së Sahatit, e cila është shkatruar nga tërmeti i majit të vitit 1960, si dhe ndërtimin e një kopshti me të gjitha llojet e pemëve që kultivohen në Juglindje. Projekti konsiston në sistemimin e sheshit si në ndërtimin, kjo është shumë e rëndësishme ta theksoj, në rindërtimin pas më shumë se 50 vjetësh të kullës të Sahatit që ndodhej në këtë shesh dhe ishte pjesë e kompleksit të xhamis, si dhe në rekonstruksionin e rrugëve që lidhin sheshin e xhamis me një objekt tjetër pa ishtë rëndësishme të trashëgimisë kulturore në qytetin e Korçës që është pazari Korçës. Ashtë në shumë, sepse këtu vinë turista, vinë nga gjithë dhenë dhe botës, dhe kërë kalemi para këtyre kazanëve të pirave, para këtyre pislakeve, të gjithë e kam bezdi. Pamja që të ofron aktualisht sheshi është e mjerueshme. Jo vetëm banorët, por edhe turistët e huaj, shprehin shqetësimin për këtë gjendje. Duhet të rregulloni vendin mirë, që të mos ujnë makina, dhe vire tabela, dhe në rinë që në rinë. Sheshi këshu e shumë keq, po të them dhe një në barë, këtu bëhet një plur që s'di ku të futesh, dhe në dimbër balti, si që shikon ujë ati, po të bëhet një për xhamin, një lulisht e buku, një gjatë, dhe jetë shumë e mirë. Xhamia e Ilias Bey Mirahorit e ndërtuar nga fundi shekullit të 14, është një nga setet më me vlerë të trashëgiminisë.